Eta, cili, cili është testi juaj për zgjedjet e 14 maj, që ju i përmëndët shpesh në këtë konferencë? Uh, ju duke një shumë i përfshirë se alati juaj, edhe pse prej uh, grupimit të ti ka dalë shumica e uh, listës e krye bashkjakve. Cili është synimi real për të fituar? Qëllimi është i qartë. E para sot dy avë, Shqipërje do tjetë në fest, sepse ka qërënjohë surmonizmin në pushtetin vendorë dhe bazën kërësore komunizmit monizmit edhe nivelin komtar, që se pikrish katë, këto 4 vite kontroli totali teritorit për mes bashkive që i kontrolon të Edi Rama me kuklat e ti 100% edhe këshillat bashkjake. Dhe mendoj që kjo është që shumë e rëndësishme për gjithë poplin në Shqipërisë. Jo vetëm për atë opozitar, që është një shumis dërmusa, por edhe për vetë socialistët e thjesht, të cilë gjithashtu janë viktime këti abuzimi, janë viktime këti korupcioni, se dhe ata paguajnë taksa për investime, për shërbime, jo që parat që paguajnë ata të dëgjojnë prralla vipash në për televizione. Kështu që ë uh, bashkimi është shumë optimist, një triumf i opozitës së bashkuar, i koalicionit bashfitojm, një shumicë pa diskutueshme, përse ta kanë fitores sekretarëve tan, që janë dhe kandidatët më të mirë, më të pa diskutueshëm, nuk kanë rival ata, sepse ju e keni parë që ata rivalët nuk ju dalin në për media, në për uh, televizione, sepse uh, ka ndatë tanë kanë programet jasdakonshme. Kanë një integritet të shkryqyre që u provua nga primaret, një proces demokratik për zgjedhës që s'ka ndodhur kur, por dhe kanë ide shumë konkrete duke ofruar zgjidhje që kur këta që kanë nga 2, nga 3, apo nga 5 mandate, nuk i dhanë. Unë uh, së fundë mi isha në kohërqë, edhe vërtetë uh, u impresionova, nga plani i kandidate sonë në profesore Ledina Lolli, në Korçë për projektin madhor të termoizolimit të banesave të gjithë bashkisë Korçës, që jep një zgjidhje fantasike, që ullë kosët e jetesës, që jep i goditje ndotjes ambjendit që është një problem i madhë atje, dhe i kosishtë që silte shumë zgjidhje inovative edhe moderne që i bëjnë në nderë jo edhe më korqës, si qytet me tradita, por i kosisht edhe i shërben gjithë qytetarve të korsës kudo, ka i ndatë të tanë në përshtatje, me veçantit, me specifikat e qyteteve të bashkive, po shkëllqenë me propozimet e tyre, plot të realizm dhe profesionalizm. Kini një numër, Zotimeta, synimi juaj, synimi koalicionit bashkëfitojnë, sa merë, për nuk, posin e krye bashkjakut, përveç këthimit të demokracisë në parlament në kaj. Nuk ka numër, sepse në të gjashë dhe një kandidatët dhe kandidatët janë për të fituar. Nuk ka numër në këtë garë. Natyrisht, ne vlerësojmë, ne respektojmë vullnetin e poplit, vullnetin e, e qytetarve, por në këtë garë, ne kemi hyrë për të fituar kudo, sepse kandidatët tanë meritojnë të respektojnë, ata po e, punojnë në mënyrë të shkullqyër, anë e vëndit, dhe po punojnë në rathë për ndryshimin dhe së dyti për të aktyër bashkit të qytetarve. Kam edhe një pyetje, Komisioni që nërët i zgjedhjeve ndau që uh, ju do të keni vetëm gjysmën e komisionerëve në gjithë Shqiprin, pra jo të gjithë uh, ju tremë dhe me ndoni se ju disfavorizon një gjithë tjilë? Apo do i besoni komisionerëve të partiz demokratike? E ed, ed, dashur uh, uh, gazetare, enderuar, e tjetë Absolutisht, kjo është histori që s'ka mas një vlerë. Kjo është i proces i cili ne ka marrë tani në dorë popullit Shqipëris, i cili do të eci për para, i cili do të votoj, pavarësisht të përpjekjeve që bëjmë për të dekorajuar pjesmarja në këto uh, zgjede, i cili vetën do të votoj, për i cili do të monitoroj, i cili edhe do të numëroj, edhe të gjithë do t'jemi atje për para qëndrave të votimit, edhe ju atje do t'jeni me kamera tuaj, edhe ne atje do t'jemi deri në momentin që do të numërojt edhe vota e fundit e qytetarit të Shqipëris. Këto janë proceset të cilat të i takojnë të kaluarës, kur Edi Rama fikson të rezultatet të që më parë edhe trukon të ndeshen. Do tjenë shumë të pashpres të gjitha ta që mendojnë se kjo pakit së uzurpatore mund të preki edhe një vot të qytetarve shqiptarë. Tani një përgjithsin e ka në ta edhe po tjenë zotë letë në bajnë.